Jashtë parlamentit është duke folur për gazetarët të zoti Bylyk Bashi, e dëgjojmë? Tek marrëveshja 5 qershorit, përsa i përket çështjeve të një karakteri politik, e cila është mosprekja e sistemit zgjedhor, pra mosheqja e koalicionit ashtu siç funksionon. Po praktikisht a themi të japim listën e hapur të partive politike. Në shkuptim, zgjedhësi të ketë të drejtën të zgjedhë cilën parti brenda një koalicioni do të votojë. Të gjithë të marrin vesh në mënyrë transparente sa vota ka marrë secila parti e koalicionit dhe mbi bazën e këtyre votave partit brenda një koalicioni marrin më pas mandatet. Dhe sigurisht detyrimi kushtetues tashmë përcakton që votimi me listën e hapur siç e parashikon kushtetuta përcakton dhe më pas kush nga kandidatët e partisë së koalicionit merr mandatin. Po e para është rikthimi tek diçka që është absolutisht funksional. Ka funksionuar nga viti 2003 deri në vitin 2020. Ka prodhuar dy herë rotacion politik, në 2005 dhe 2013. Pra ky koalicioni me listën e përbërë, praktikisht koalicioni me listë të hapur, ka prodhuar mundësinë që jo vetëm të marrin vesh kush janë partitë, por ka prodhuar dhe mundësi të ketë rotacion politik, një nga elementet thelbësor që i mungon demokracisë shqiptare. Nga ana tjetër, sigurisht pjesë e kësaj është dhe garantimi që rezultati zgjedhor është i drejtë dhe vota pridhoi votash e barabartë. Neve sot kemi Partinë Socialiste që ka të paktën 5 mandate më shumë se që takojmë në votën e saj. Ndërkohë Lëvizje Socialiste për Integrim, që i takonin 11 mandate, ka vetëm 4. Me 108.000 vota, partia Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë vetëm 4 mandate, 108.000 vota, dhe partia Socialdemokrate me vetëm 30.000 vota ka marrë 3 mandate, vetëm 1 mandat për pak. Kjo është absurde, është e papranueshme, është vjedhje, është vote pa drejt, vote pa barabart. Sigurisht që në kuadrët të kësaj do të trajtohet absolutisht dhe në përputhje me standardin më të mirë të 90% të shteteve që kanë listat të hapura edhe çështjen e vendimit gjykatës kushtetuese. Dhe prioriteti tjetër paralel me të është, po që përfshihet marrëveshjen e 5 qershorit, është pikërisht rekomandimet ose beo direkt. Po t'i lexoni janë e njëjta gjë. Marrëveshja e 5 qershorit parashikon pikërisht problemet prioritare që kanë rekomandimet e Odirit. Çfarë? Sekretin e votës që cënohet, lirinë e votës që cënohet, barazinë e votës që cënohet, ndjekjen, goditjen e shitblerjes së votës. Të gjitha format e tjera të presionit, siç është patronazhimi, siç është përdorimi burimeve shtetërore etj. Me radhë. Pra të gjitha këto që janë në të marrëveshjen e 5 qershorit janë dhe pjesë e rekomandimeve. Pra në të njëjtën kohë jo vetëm aspekt teknik, por dhe politik që duhet trajtohet në mënyrë të pat diskutueshme për sa na takon ne. Ekziston mundësia e ngritjes së një strukture të posaçme, jo vetëm në SPAK, por edhe në gjithë prokuroritë në përrethe, që të merret pikërisht me hetimin e krimit zgjedhor para se zgjedhjet të ndodhin. Pra në momentin që denoncohet, ajo të hetohet automatikisht. Jo, kjo nuk ka nevojë për ndryshim e ligj. Nëse ne ndryshojmë ligjin dhe për këtë, tregon që këtu ne ligje thjesht shkruen pas kush nuk i zbaton. Kjo që unë sapo thash në fakt, është e provuar në rekomendimi i parë i Odirit kësaj radhe. Duhet të hetoni dhe të ndëshkoni shitblerjen e votës, presionin mbi zgjedhjet e tjera, pra Odiri thot, ju e keni ligjin, ju keni institucionet, por nuk e keni bërë. Që të bëhet një task force, si që ka Kosova, për shembull, ku aty bashkë me KQZ-n është prokuroria e përgjithshme, është SPAK-u, është policia shtetit, janë shërbimi informativ, përsa është e nevojshme për informacionet që cënojnë një proces kaq të rëndësishëm. Kjo nuk ka nevojë të bëhet me ligj. Është vetëm çështje vullneti, por me që praktika e mirë në Kosovë funksionon, nuk shoh asnjë arsye pse KQZ-ja, prokuroria apo SPAK-u ta refuzojnë këtë ide. Nëse duhet të jo shtrëngojmë vidhën edhe me ligj, edhe këtë mund ta bëjmë. Se deri më sot ja kemi dhënë SPAK-u detyrën që në 2020-ën dhe në 2024-ën nuk ka prodhuar rezultat mbi shitblerjen e votës. Prokurorisë mbi krimet e tjera zgjedhore nuk ka prodhuar rezultat. Sa është e nevojshme për ta shtrënguar, pra të bërë një xhiro tjetër të vitës për të shtrënguar, do ta bëjmë. Pjesë e detyrës në kuadër të rekomandimeve të Odirit është dhe një paketë e qartë
specifike, edhe më e fort penale, ndaj shkeljeve si dorë. Kam edhe dy pyetje, nëse më lejon për shkak të diellit. Një para ka të bëjë pikërisht me Odinën. A jeni ju të gatshëm për interpolitizim të plotë të administratës zgjedhore dhe së dyti? A keni ndonjë pretendim për të ndryshuar formulën e ekzistuar të QQZ-s? OSB Odiri ka kërkuar depolitizim së pari në vitin 2019 të administratës publike. Lexoni rekomandimin prioritar, ju lutem, po ja përgjigjem. Rekomandimi prioritar numër 2 i vitit 2019 thotë të depolitizohet administrata publike. Propozimi që ka ardhur nga Partia Socialiste zyrtarisht është që të 3 nga 7 komisionerët vinë nga administrata publike. Kjo do të thotë asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Rikthimi tek komisionet e vitit 2001-2002, ku 5 nga komisionerët ishin Partisë Socialiste dhe vetëm 2 të ishin të opozitës. E papranueshme. Jo vetëm kaq, po ekspertët ndërkombëtar të Bashkimit Evropian që ndihmuan në përfundimin e marrëveshjes 5-qershorit e kanë shkruar të zezë në bardhë në atë kohë që Shqipëria nuk është ende e gatshme për depolitizimin e plotë. Hapat ne mund t'i ndërmarrim në mënyrë të kujdesshme dhe të balancuar. Nëse nuk garantohet balanca, çdo lloj forme tjetër depolitizimi është për ta kapur qeveria. Ndërsa në lidhje me Komisionin Qendror Zgjedhjeve, ky model që ne përzgjodhëm në vitin 2020 kishte për qëllim ndarjen e pushteteve. Por jo për, duke ndarë pushtetet në letër ti rikapi të gjitha Partia Socialiste, e cila kontrollon të tre organet e KQZ-s: Komisionin Rregullator, Komisionerin dhe Kasën. Gjithashtu kontrollon dhe nëpërmjet vetingut edhe kolegjin zgjedhor. Pra që do thotë çdo lloj ankese në fund fare shkon ashtu siç kërkon Partia Socialiste. Ajo që ne dimë është që ka funksionuar një formulë kolegjale dikush. Formulë që ka prodhuar dy herë rotacion, 2005 dhe 2013. Ajo që ne duhet patjetër është të prodhojmë një komision qendror të besueshëm, të balancuar, i cili në fund fare garanton nëpërmjet mekanizmeve të tij që zgjedhjet janë të lira ndeshme. 2021-2023 hapni raportin e OSB Odirit do të kuptoni që janë ndër më të zezat që janë bërë në Shqipëri. Përton një trup e vetëm. Debati është i hapur, e përjedhoj nëse nuk ky nuk ka funksionuar dhe dështon të ngrehet në nivelin e kërkuar, duhet patjetër të gjejmë zgjidhje. Faleminderit. Faleminderit. Ndoqëm zotin Bylyk Bashi, shkojmë në hapësirën publicitare që ndërprem pak më parë dhe rikthehemi më pas në edicionin e zgjeruar të lajmeve, ku do të jemi me kolegun tim Klevin Muka.